Margaret Fuller e para gazetare amerikane, 23 maj 1810, 19 korrik 1850, ishte gazetarja dhe publicistja par-amerikane, kritike letrare, aktiviste shoqërore dhe mbrojtëse të drejtave të grave. Kryeveprë e saj konsiderohet ajo e botuar në vitin 1845 me titull Gratë në shekullin e 19, njohse e shënë fëmiri e disa gjuhve të huaja, gjermanisht, frëngjisht, italisht, greqisht dhe latinisht. Ajo u rrit duke zhvilluar një intelekt e talent të jashtëzakonshëm. Margaret Fuller u bë redaktoria pare e revistës intelektuale transcendentale Dial, të cilën e mbajti për 2 vite. Ishte gruaja e parë që shkroi një libër për jetën e vështirë të tribuve indiane të Amerikës, ke shtrejtimin e tyre nga të bardhët, duke u bërë kështu mbrojtëse të drejtave të tyre. Në dhjetor 1844, ajo u punësua nga New York Tribune, botuar nga Hora Greeley, duke u bërë gazetarja par-amerikane. Ajo e fidoi punën në gazetë me intervistat që u bëri prostitutave në burg, duke skandalizuar lexuesit. Fokusi i artikujve të saj ishte sfera shoqërore dhe letrare e jetës amerikane. E pamohueshme në aftësitë e saj profesionale, ajo preku me kritikat e saj letrare dhe emra krijuesish të njohur të kohës si Songfellow, Lowell dhe Ralph Waldo Emerson. Me botimin e librit të saj Gruaja në shekullin e 19, në shkurt të vitit 1845 në New York, ajo krijoi sensacion të madh. Libri ishte një thirrje pa kompromis për të drejtat e gruas amerikane. Votimi i parë u shit brenda javës. Guximi i saj të pruar apo i pacip revoltoi shumë kënd. Emri Margaret Fuller u bë i njohur edhe jashtë kontinentit amerikan, duke inspiruar njerëzit, por edhe duke revoltuar shumë të tjerë. Në 1846, Margaret Fuller shkoi në Angli si korrespondente për New York Tribune, duke u bërë kështu gruaja e parë korrespondente jashtë kufijve të vendit. Në Angli, libri i saj ishte lexuar me simpati dhe i hapi shumë dyer autores. Ajo intervistoi shumë personalitete të kohës, por edhe hyri në skutat e jetës angleze, në minjera, lavanteri dhe u tmerrua nga varfëria e madhe dhe diferencat e mëdha klasore, u shqetësua nga kushtet e vështira të jetës dhe mungesa e shpresës së të varfrit. Ajo menjëherë shkroi për nevojën e një revolucioni peshor. Pikërisht kur ishte në një gjendje të tillë emocionale, ajo takoi Giuseppe Mazzinin, një emigrant revolucionar italian. Ajo kishte hyrë pa kuptuar në lëvizjen revolucionare të kohës, duke u bërë aktiviste e saj. Fuller gjatë kësaj kohe vazhdonte të shkruante për gazetën e saj në kohët më dramatike që po kalonte Evropa, ndërsa mblidhte materiale për të shkruar veprën monumentale History of Italian Liberation. Ndërkohë, shkrimet e saj në Amerikë kishin lënë shije jo fort mirë. Ndërkohë, butuesi i gazetës së saj në New York dhe miku i saj Hora Greeley kishte dëgjuar thashëtheme mbi një dashuri të lirë të Margaretës dhe i prehu rrogën. Për shkak të policisë sekrete, burrë e grua vendosën ta lënë Italinë e të udhtojnë drejt Amerikës. Kështu në maj të vitit 1850, ata lanë Livornon, udhtimi që e i pafat. Me 18 kurik Ania Elizabeth u përplas papritur me Fire Island, e kështu Margaret ndroi jetë. Vdekja e Margaretës qenë një sensacion publik. Miqtë e saj nga Boston e erdhën në ishull me shpresë se mos zgjenin ndonjë gjurmë të dërshkrimit të saj mbi revolucionin roman. Asnjë gjë nuk u gjet në mbeturinat e Anies, veç një kutie të mbytur me letrat e dashurisë së Margaretës dhe Angelos. Margaret Fuller ka qenë e para grua emancipuar lektore, gazetare, kritike letrare, korrespondente ndërkombëtare e shtypit amerikan, aktiviste politike. Ajo guxoi të kompletonte vetveten e saj si grua, duke hedhur poshtë epitetet nënvlefësuese me të cilat paragjykimet e veshin një femër. Ndaj ajo mbetet një figurë pavdekshme femërore edhe sot. Disa nga aforizmat më të famshme të saj janë: nëse ke dituri, le të ndezin të tjerë që rrit në të. Ajo çfarë ka nevojë një grua, nuk është të dominoj, por si natyrë të rritet, si intelekt të perceptoj, si shpirt të jetoj e lirë dhe e shpenguar. Po që se gra do t'ishin në gjendje të zhvillonin forcën dhe bukurinë e tyre si gra, ato nuk do të uronin kur të ishin burra. Në mentalitetin e burrave, gratë shihen si skllave. Sot një lexues, nesër një lider. Burrat për hir të jetesës së harruar harrojnë të jetojnë. Natyra siguron përjashtime për çdo rregull. Një shtëpi nuk është shtëpi nëse përmban ushqim dhe zjarr për mendjen, si dhe për trupin. Karakteri dhe historia e secilit fëmijë mund të jetë një përvojë e re për prindin, nëse ai do ta lejojë atë.